Mos dilni pa cadra nga shtëpia, reshje të dendura shiu dhe në formë shtrëngatash. Moti vranët vijon edhe ditën e sotme, por pas orëve të mesditës ato humbasin intensitet dhe bëhen të herëpashershme, por me intensitet të ulët deri mesatar në formë shtrëngatash. Në relievet e larta malore në zonën e Alpeve dhe verilindje do të ketë reshje dëbore. Gjithashtu duhet theksuar se pritet edhe erë intensive me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut dhe shpejtësi në tokë 3-9 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe lugina era arrin shpejtësit deri në 15 apo 20 metër për sekond, duke u shoqëruar më tej me dallgëzim të lartë në dete të forcës 4-7 ballë. Megjithatë, duhet të marrë në konsiderat se këto janë projeksionet e fundit të hartave meteorologjike, duke qenë se situata është dinamike, mund të ketë ndryshime të mëtejshme, çka do të merret në analizë në projeksionet të tjera në orët në vijim.